muzeju Vëmëros ka kushtuar dyherë më shumë se sa muzeju i Holokaustit, kushtu thonë të paktën të dhënat e lidhjes social-demokrate të Maqedonisë, e cila ka bërë sot një krahasim të kostove për ndërtimin e dy objekteve në fjalë. Si pas kësaj partije, muzeju Vëmëros ka vlerën prej mbi 10 milion euro, ndërsa i Holokaustit ka kushtuar 5 milion euro. Nën kryetari social-demokrat Damian Manshevski ka thënë se qeveria ka mundur të ndërtoj një objekt të bukur dhe modest, dhe më pjesën tjetër të hollave të ndërton të shumë objekte me nevoj për qytetarët. Manshevski ka thënë se projekti Shkubi 2014 do të mbahet men si akti më kriminal për thithjen e qindra miliona eurove në xhepat privat.